Honey, you are a rock upon which I stand, and I come here to talk. I hope you understand. The green eyes, yeah, the spotlight shines upon you. Atar picturën e kam hapi, prej që mi vogël ja kom njëz. Picturën e parë më pëllhur të anë e kom bo vitin 2007. Êshtë kja. Sa ko e ki burta? Kjo më ka zgjat 2-3 ditë, s'ka qenë, edhe e vogël edhe ka qenë ma shumë si eksperimentim me ngjyra për herë të parë, më pëllhur, ka dok interesant. And it feels so much lighter. Honey, you should know that I could never go on without you. E tani po nisemi për në atelien ku ai punon. Honey, you are the sea upon which I flow, and I came here to talk. I think you should know. Normal që këmë qëfë me qenë vetë ka njerë edhe se momentin që e ndikësh ma u koncentrimin edhe nuk e ka mos atë moment që kështë e pikturu. Më hup koncentrimi që atë moment, kështë që vetë kom që me pikturu, andaj edhe në banes nuk pikturaj. E kom bëhë këtë ose një studia të vogël, pikturaj këtë. Në gjyra të vojt nuk janë të lira me thonë drejtën, po ja vlenë. Ko të lirë me punu edhe po më pëlqenë. Ai madje ka fituar edhe çmime në ekspozitat të ndryshme. Kam marrë pjesë në gara ndërkombëtare që në majtë në manastir, në Maqedoni. Më në të marrë tre bitolla. Në ato gara u shpërbleva me shpimin paleta e artë për pikturën individuale, pra. U shpërbleva pra e përfaqësova Kosovë. Këto jënë kanë pak imaginata, këto jënë originali e në Michelangelo's. Ai ende nuk e ka realizuar një dëshirë të hap ekspozit personale. Ekspozit me ndaj së shpejti me hap, gjatë verës me siguri. Rapi për ne po e pikturon një pejsazh. Dhe premtoj që kur ta përfundoj do na sjell neve si dhuratë. Dashuria për artin te ky 16 vjeçar nuk përfundon këtu. Ai e do shumë edhe muzikën. Instrumenti i tij i preferuar është klarineti. Jo marë ma përpara, 4 vjetë, kom qenë në shkollën e mesme të muzikë, filore fajtë muzikës, filore të ullët, 4 vjetë, klarinet. Pasta e lartë se kësha dhe obligime tjera jo me shkollën, jo fillova me pikturë u tani. Ky adoleshent ambicioz dëshiron që të ardhmen të bëhet mjek dhe ëndrën do të realizoj jashtë Kosovës. And I come here to talk. Po, New Jersey po mendoj me shku, pasi që shoma shumë perspektiv në Amerikë që ka ose këtu.
Edhe masi i ka mundësit me shku, pse jo, edhe me vazhdu studimet. Apo thuvesh pse ki jetu edhe ma herë në Amerikë, nështë ta je shumë ma i njoftën me vend. Familiarizu me ambientin edhe e di që shkën, nuk është në ndryshemi madhë tash për mu.